Tvojim konkurentom TS03. Diana. Diana, përshëndetje. Përshëndetje. Cila do tjetë kënga që do dëgjojmë sot ne, Diana? Sot kënga për juve është O vendi im. O vendi im, ndërsa ju që dëshironi të shihni Dianën në finale, keni për 3 javë kohë që të votoni në TS03 në numrat poshtë ekranit. O vendi im, të thrasun me mall, këtu jetë më mbet vetëm kjo kanë. Se anë kanë, ku donë në përbot, si ti të dashtu nuk gjej. Ku janë ato fusha, ku ato ka quba, vajza të bukura, si më vendin tim jo nuk ka. Ku janë ato fusha, ku ato ka quba, vajza të bukura, si më vendin tim jo nuk ka. Diana, TS03, Diana, pse duhet votuar ty? Unë mendoj se nashtë jam pak më mirë se duhet tje dhe veçanarisht e kënoj u piren edhe është pak më stil muzik tjetër ndryshe. Faleminderit shumë, në nduar tërkitje, TS03, Diana Avdiu.